Roland, përshëndes, Korça pret turistë në çdo stin të vitit, apo jo? Po, fillimisht do të thënë që nëse në gjithë bregdetin në Shqiptar është sezoni turistika, përfunduar në Korçë do të thotë është një sezon vjeshtë në Shqiptar. Po, vit gjitha të tjetë stina e dimri, pa e që do të pakëtej Korçën në atë kryeqytetin e festimeve dhe të turizmit, bardh, por edhe për shkak të klimës. Ne duhet të thënë që në fillim që është viti i dytë radhazi që Korça ka njohur boom më të madh turistik se të gjitha vitet e kaluara, dhe viti i parë kur rekord mbajnë vizitorë të huaj kryesisht nga vendet nordike, Gjermania, Franca dhe Belgjika. Kreu i bashkisë Korçës, Sotiraj Pilo, duke ju referuar që mos kemi në një egzagerim të shifrave dhe tosha, vetëm muzeumeve që janë vizituar e gjatë stinës së verës, por edhe akomodimet, ku kryesisht kulmi ishte muaj gusht, pasi Korça përveç turizm, historik, kulturor, është edhe një është e preferuar dhe për turizmin klimatik, ka njohur bumin më të matë se çdo vit tjetër. Ne le ta dëgjojmë Sotiraj Filon dhe më pas kthehemi për të vijuar bisedë. Po, e ndjekim. Kemi një shtim të vizitorëve tuaj. Dhe kjo është një gjë e kuptueshme dhe e pritshme. Një trend që është edhe në Shqipëri, pra shtimi shumë i madh, sidomos në dy vitet e fundit të turistëve tuaj, është ndjerë edhe në bashkinë e Korçës. Nga statistikat, nga shifrat e deri tanishme, në Muzeun e Artit Mesjetar, Muzeun e Arsimit, edhe në Muzeun Arkeologjik, në periudën nga janari deri në gusht, kemi mbi 25.000 vizitorë të regjistruar që kanë vizituar këto muzeume, nga cilët rreth 18.000 janë vizitorë tuaj. Kjo shifër përfaqëson, për ta krahasuar me vitin e mëparshëm, përfaqëson me një rritje mbi 40% nga viti në vit. Kemi pasur investime në shtimin e kapaciteteve akomoduese. Pra, në rast se 10 vite më parë ne numëronim një numër shumë të vogël të bujtinave dhe hoteleve, rreth 10-15, sot kemi rreth 140 struktura akomodimi. Dhe ky numër nga viti në vit vjen në rritje. Pra, Roland, kemi një numër më të lartë të vizitorëve të huaj që zgjedhin të vizitojnë Korçën, apo jo? Po, është numri më i lartë të vit që është shënuar ndonjëherë. Kjo edhe për nësaj sepse Korça ka gjithë qarku i Korçës, ka punuar për turizmin dhe për këtë sezon turistik. Ajo është bërë pjesë e guidave në të gjithë qarkun e Korçës, por edhe me guidat rajonale ku atrakcionet turistike të Korçës, muzeumet e Korçës, por edhe klima e Korçës është bërë tepër e njohur për të. Por ajo që ka do të veçoja për këtë vit, në rajonin e Korçës nuk është preku nga i sindromi rritjes së çmimeve të hotelerisë. Janë për të mos humbur klientët e rregull, për të mos humbur vizitorët e rregull, Korça nuk ka pasur as edhe një rritje të çmimi në akomodime. Ndoshta mund të jetë vënë re një rritje shumë e lehtë me e papërfyeshme do thosha në për restorante, por kjo për shkak të rritjes lëndës parë ushqimore dhe furnizimit, por në akomodime Korça nuk është prekur nga sindromi rritjes së çmimeve. Kjo është pikërisht një ndër ato pikat e forta të turizmit ku një vizitor që vjen një herë në Korçë mund të rikthehet me tindi çmim edhe herën e dytë. Pra është kjo strategji që ka ndjekur Korça për të mbajtur sa më pranë turistët. Mirë, Roland, unë falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.